Hajde, pyoju jam nga një dhurat të dëve. A hyn mes? A ullëm? Hajde. A vëm të regoni qka është diçka që të tjerët e mendojnë për juve, po që nuk është ashto. A filloj prej ti, Evans? Nuk për të kuptoj. Qka është diçka që tjerët e mendojnë për ty, po nuk është ashto. Vish njerëzit mendojnë për ty që ashto. Që je për shamull nervëz ose diçka që njerëzit mendojnë që ti e shumë humorist. Cilë njerëz? Po njerëzit në përgjësi, shoqënia jo, familja, krejt. A kalimtor, cilë njerëz? Krejt njerëzit, në përgjësi. Krejt njerëzit, s'kanë punë me mua kur gjo. Në një ngëm, familjar për shumë. Familjar, po, faleminer për ty në të i sëtë, s'kom farë probleme me familje. Po jo. Ma, nej. Pa, kot, spekulta pyjtë në artin. Si të qoftë a kanë, e ju, a po përgjish një zotri? Qa me thonë? Po, ke pytja, diçka që të tjerët e menojnë për ty, po që nuk është qashto. Për shambull, dësha për mu menojnë që jem pak me në mote. Për mu menojnë që jem pak, jash për pak agresiv. Me dhe qashto për dokësh, s'kan faj. Ullën e bisedojnë me mu edhe rrinë me mua, ta që njënë për sotë, për me din që jem shumë... Po dokët ashtë praktikë, që jeshtë komod. Gjyshe që shumë jeshtë, po mjam qëtë pak si... E ty, a be kupton tash pytjen? Ja, mu në tash, për familje s'kam farë probleme. A okej, po për ty, qka menoj njerëzit? Në të menojnë, qka dhun, unë pe njerëzë jam i knasën, saj për këtë familje, ko e një, ko më njuhin. Okej, Artina, je pja dhurata që të duhemi me përfundu. Një dhurat, s'pët mundaj ma shumë, pjartë mushën i mu jabën e më falas, merë, edhe për juve për Prince Coffee disa produkte. Kalofshi mire, falimderit shumë. Falimderit shumë dhe ty Artina Breja.